Mirëmbrëma dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Ngjarje e rënë në Kamës, tre nxënës 15 dhe 16 vjeçar plagosën me thik pranë gjimnazit Ibrahim Rugova, një prej të miturve në gjendje të rëndë në spital. SPA godet një grup kriminal për vrasje me pagesë dhe tjetërsim të pronave në Durrës në pranga vllai një deputeti të Partisë Socialiste, si dhe vllai i Rumit të Shijakut. Velia i godet dekretin e presidentit Begaj, shpallja e zgjedhjeve në Tiranë është vendim antikushtetues, në bashkinë e kryeqytetit nuk ka vakancë. Arbian Mazniku dëshmon në procesin për dosjen 5D, pranon lidhjet me ish drejtorin e Bashkisë së Tiranës, por jo djenin për interesat e tyre financiare. Vjemi gjërësisht me lajmet, një konflikt mes nxënësve në shkollën Ibrahim Rugova në Kamës ka lënë të plagosur me thik 3 prej tyre. Të miturit janë dërguar me urgjencë në spitalin e traumës, ku një nga nxënësit vijon të jetë në gjendje kritike. Konflikti sipas policisë kishte nisur që një ditë më parë për motive banale. Një tjetër ngjarje e rëndë që përpaksa nuk u kthye në tragjedi ka tronditur vendin. Disa nxënës të gjimnazit Ibrahim Rugova në Kamës janë përfshirë në një konflikt me njëri tjetrin, ku përpasoj 3 prej tyre kanë mbetur të plagosur me thik. Sipas burimeve dhe këtë herë konflikti ka nisur për motive banale mes të miturve nga 15 deri në 16 vjeç. Konfliktin e nisur një ditë më parë, ata kanë vijuar këtë të martë brenda ambienteve të shkollës dhe më pas kanë dalë jashtë godinës në një rrugicë përballë saj, ku janë përleshur me grushte. Njëri prej tyre kanë nxjerrë thikën duke plagosur 3 bashkëmoshatarët. Të 3 të miturit janë dërguar në spital. 2 prej tyre kanë plagë të lehta dhe sipërfaqësore dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën, ndërsa i treti ka 2 goditje me thikë në kraharor, goditje që i kanë prekur organet jetësore dhe ndodhet në gjendje të rëndë. Ndërkohë blut në vendngjarje kanë kryer kontrolle për gjetjen e thikës dhe kanë grumbulluar pamjet e sigurisë. Gjithashtu hetuesit kanë marrë dëshmi në autorit të dyshuar si dhe personave të tjerë të përfshirë në konflikt. Prokuroria e posaçme goditi në Durrës një grup kriminal që është përfshirë në tjetërsimin e pronave në Bregdet. Mes personave që janë vënë në pranga janë edhe vllai i deputetit Partisë Socialiste Loer Kume, si dhe familjar të Rumit të Shijakut. Mbi pjesëtarët e grupit kriminal rëndon edhe akuza e vrasjes. SPA ka goditur një organizatë kriminale që vrau në 2021 Edmir Bregun për hakmarrje. Në total me urdhër të kësaj prokurorie janë lëshuar 9 masa arresti, nga të cilat 5 janë ekzekutuar ndërsa 4 jo. Në krye të bandës së organizuar qëndronte Astrid Avdylaj, i prangosur për dosjen revanshi. Hetimet u përqendruan te persona që bashkëpunuan me njëri tjetrin, duke arritur të sigurojnë infrastrukturën e nevojshme me automjete me qira, armë zjarri, banesa, si dhe të kryen mbikëqyrje të vazhdueshme me qëllim realizimin e vrasjes. Veprimet e kundërligjshme të vrasjes me paramendim për hakmarrje, mbajtje spaleje dhe prodhimit të armëve janë kryer në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal. Si drejtuesi i grupit të strukturuar kriminal dhe si porositës i vrasjes për hakmarrje dyshohet të jetë Astrid Avdyli, në shenjë hakmarrje për tentativën për të vrarë nipin e tij Aldo Avdyli. Me urdhër të SPA, policia ka arrestuar Enea Kumen, vllain e deputetit socialist Loer Kume. Gjithashtu si drejtues dhe koordinatori grupit të strukturuar kriminal dyshohet jetë shtetasi Aldo Avdylaj, si ndihmës dyshohet jetë shtetasi Enea Kume, vllai i deputetit të Partisë Socialiste Loer Kume. Ndërkaq në krye të organizatës kriminale që kishte për qëllim të kryente falsifikim dokumentesh, me qëllim edhe tjetërsimin e pronave, qëndronte Aleksandër Laho, i njohur me emrin Rumi i Shijakut, vllai i të cilit Vullnet Muçi u arrestua. SPA sqaroi edhe mekanizmin e regjistrimit të pronave në mënyrë antiligjore. Këta shtetas dyshohet se kanë falsifikuar dokumenta, lëshimi i të cilave bëhet vetëm nga institucioni i kadastrës në Këshillin e Qarkut Durrës, komisioneve të ndarjes së tokës në fshatrat Lalës, Shetaj, Biz dhe Kërtushaj të rrethit Durrës, si dhe të ish zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme Durrës. Pasuritë e regjistruara në kundërshtim me ligjin regjistroheshin në emrat e fshatarëve të fshatrave Lalës, Draç, Biz dhe Shetaj, të cilët në pjesën më të madhe të rasteve nuk kishin dijeni se ishin pronar të këtyre pasurive. Në kërkim janë edhe 2 ekzekutorët e vrasjes së Edmond Bregut, Alfred Doka, ndërsa identiteti i të dytit nuk është bërë i ditur. Hetimet vazhdojnë, pasi prokuroria dyshon që të përfshirë janë edhe persona të tjerë.
Dekreti I presidentit për mbajtjen e zgjedhjeve në Tiranë në 9 nëntor është ankimuar nga Erion Velia. Ai e cilëson vendimin e Begajt në shkelje të hapur të kushtetutës, pasi këmbgulse në Bashkinë e Tiranës nuk ka vakancë. Madje Velia I thotë se presidenti ka uzurpuar kompetencat e gjykatës kushtetuese. Erion Velia I ka bërë një tjetër hap duke e goditur në gjykatën kushtetuese edhe dekretin e presidentit të Republikës që shpalli datën e zgjedhjeve të pjesshme në Bashkinë e Tiranës. Ai pretendon se kreu I shtetit ka cënuar drejt për drejt autonominë vendore. Dekreti I presidentit që cakton datën e zgjedhjeve në një bashki ku vendimi I shkarkimit është pezulluar në bazë të nenit 115 fraksion 2 të kushtetutës përbën një ndërhyrje të drejt për drejt në autonominë kushtetuese të qeverisjes vendore, si edhe në integritetin e mandatit të një organi të zgjedhur drejt për drejt nga qytetarët me votë demokratike si shprehje e ushtrimit të sovranitetit qytetar. Duke cituar nenin 115 të kushtetutës, Velia I thotë se vendimi I qeverisë që e shkarkoi nga detyra është pezulluar që në momentin e dorëzimit të ankimimit prej tij. Kryetari I bashkisë ushtroi në afat të drejtën e ankimit dhe kjo aktivizoi pezullimin ipso iure të efektit të shkarkimit. Ky pezullim është I menjëhershëm, absolut dhe I pavarur nga çdo vlerësim I mëvonshëm. Përjedhoi, vendi I kryetarit të bashkisë nuk mund të konsiderohet vakant dhe kompetenca e presidentit për të shpallur zgjedhjen nuk ka lindur. Çdo dekret që presupozon të kundërtën është kundra kushtetutës dhe juridikisht pa efekte. Velia I shkon edhe më tej kur e akuzon presidentin për uzurpimin e kompetencave të gjykatës kushtetuese. Duke vepruar sikur vendimi I Këshillit të Ministrave ka hyrë në fuqi, duke shpallur vakancën dhe nxjerr dekret për zgjedhje të reja, presidenti ka uzurpuar atributet e gjykatës kushtetuese, duke vetvendosur se kjo gjykatë nuk është kompetente. Një gjë që kushtetuta nuk e lejon. Asnjë organ I pushtetit, sado I lartë në hierarki, nuk mund të marrë vendime që bien ndesh me efektet që lindin nga norma kushtetuese dhe që janë rezervuar për interpretim vetëm në gjykata kushtetuese. Në ankimimin e dytë të dorëzuar në gjykatë, Erion Velia I parashikon edhe pasojat që sipas tij mund të vijnë nëse mbahen zgjedhjet në Bashkinë e Tiranës, pikërisht në datën e dekretuar nga presidenti I Republikës. Organizimi I zgjedhjeve në një bashki ku nuk ekziston vakancë juridike do të ishte një proces I paqëndrueshëm juridikisht që do të cënonte integritetin e sistemit zgjedhor dhe do të vinte në dyshim çdo rezultat të dalë prej tij. Institucionet shtetërore, përfshirë KQZ-n, do të detyroheshin të shpenzonin burime njerëzore, administrative dhe financiare për zbatimin e një dekreti potencialisht antikushtetues, duke prodhuar dëm publik të pajustifikuar. Qytetarët e Tiranës do të përballeshin me një proces zgjedhor të imponuar politikisht, mbi një mandat ende në fuqi, duke cënuar besimin në rendin kushtetues dhe duke krijuar pasiguri politike dhe institucionale përfshirë rrezikun e anulimit të mëvonshëm të zgjedhjeve si të pavlefshme. Pas miratimit në Këshill të propozimit për shkarkimin e kryebashkiakut të Tiranës, I cili ndodhet në qeli, qeveria e vulosi këtë vendim. Me argumentin se shkarkimi ishte antikushtetues, Erion Velia ju drejtua gjykatës kushtetuese. Por qeveria nuk humbi kohë dhe I dërgoi kreut të shtetit vakancën. Presidenti Bajram Begaj vendosi të mos pres vendimin e gjykatës kushtetuese dhe dekretoi datën 9 nëntor për mbajtjen e zgjedhjeve të pjesshme në Tiranë dhe 5 bashki të tjera të vendit. Në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve, demokratët e quajtën dekretin e presidentit një shkelje flagrante të kushtetutës. Socialistët nga ana e tyre kërkuan që të shpejtohet me përgatitjet, pasi zgjedhjet në 6 bashki janë në prag. Partia Demokratike akuzoi presidentin e Republikës Bajram Begaj se shkeli kushtetutën kur dekretoi datën e zgjedhjeve për Bashkinë e Tiranës. Në Komisionin e Ligjeve, nënkryetari PD-s Erbil Bashi deklaroi se ky dekret ka zero vlerë ligjore, por sa kohë që gjykata kushtetuese nuk ka shqyrtuar ankimimin e Erion Veliajt. Data e dekretuar për momentin është nul. Sa kohë ka një çështje në gjykatë kushtetuese për të shqyrtuar dhe derisa të shprehet ajo gjykatë kushtetuese, ai dekret është në fakt I paqen. Presidenti mund bëj pirueta sa të doj, por shkelja që ka bërë duke pranuar kërkesën e kryeministit dhe më pas duke nxjerrë dekretin është absolutisht në kundërshtim me kushtetutën. Por socialistët në komision preferuan të shmangin çdo koment për dekretin e presidentit Begaj, duke u fokusuar tek rendi I ditës e përfundimi I mandatit për 5 anëtarët e komisionit rregullator, që është një prej 3 organeve të KQZ-s. Socialisti Damian Gjiknuri kërkoi që për shkak të zgjedhjeve të pjesshme që do të mbahen në 6 bashkitë e vendit, të aplikohet procedurë për shpejtuar në procesin e zgjedhjes së anëtarëve të rinj, duke ruajtur balancat mes mazhorancës dhe opozitës. Kështu që këtë do të propozohet ngrihet një komision që sot filloi nga puna. Ky është mendimi im për të mos ta bërë debat edhe për të vazhduar sa më shpejt për të pasur një organ funksional. E mirë është nga mesi tetorit sepse është dhe faza ku do të përgatiten dhe aktet për
përgatitjen e zgjedhjeve të cilat do të zhvillohen në disa bashki të vendit. Por propozimi socialistëve u rrëzua nga opozita, e cila kërkoi respektimin e rregullores dhe ndjekjen e procedurës normale për zgjedhjen e anëtarëve të Komisionit Rregullator. Shqetësimi i opozitës ishte kush do të hartojë rregullat për zgjedhje pjesëshme të 9 nëntorit nëse anëtarëve aktual u përfundon mandati në 5 tetor, duke këmbë ngulur që ata të qëndrojnë në detyrë derisa të zgjidhen anëtarë të rinj. Në përfundim të debateve u vendos që të respektohet rregulloria të nisë procedura për zgjedhjen e anëtarëve të Komisionit Rregullator. Bashkë me Komisionin Rregullator u hap gara edhe për zëvendës komisionerin, post të cilin e ka sot Lealba Pelingu, e propozuar nga Partia Demokratike, pasi mandati i saj ka përfunduar prej një viti. 38 ditë para se të zhvillohen zgjedhjet e pjesëshme, Partia Demokratike ende nuk ka shpallur kandidatët me të cilët do të garojnë në 6 bashkitë e vendit. Lideri i opozitës Sali Berisha ndodhet jashtë vendit për shkak të takimeve me Partinë Popullore Evropiane dhe pritet të mbërrijë në mbrëmje në Tiranë. Ndaj për këtë arsye nga e premtja pritet që të nisin lëvizjet në kampin opozitar për të filluar fushatën për zgjedhjet e 9 nëntorit. Synimi i Partisë Demokratike është që në këtë betejë elektorale opozita të hyjë e bashkuar në të 6 bashkitë. Mësohet se deri të dielën Partia Demokratike do të përmbyll bisedimet me aleatët dhe mbledhjet e forumeve të saj për të shpallur publikisht 6 kandidatët e opozitës. Ndërkaq të premten në selinë e Partisë Demokratike do të mblidhen deputetët e Tiranës dhe kryetarët e degëve për të nisur fushatën për bashkinë më të madhe të vendit, bashkinë e kryeqytetit. Në seancën e radhës për dosjen 5D dëshmoi këtë tenjtë Arbian Mazniku. Ai tregoi se gjatë kohës që punonte në Bashkinë e Tiranës i njihte të pandeurit, por nuk kishte të dhëna se ata kishin interesa të fshehta financiare. Ish nënkryetari i Bashkisë Tiranë Arbian Mazniku dëshmoi në gjykatën e posaçme në procesin gjyqësor të dosjes 5D me të pandehur ish drejtorët e këtij institucioni, Mariglen Qato, Redi Molla dhe Taulan Tushe. Gjatë marrjes në pyetje nga prokurori Klodian Braho, Mazniku ka shpjeguar se në periudhën 2019-2022 ka qenë nënkryetar dhe gjatë kësaj kohe ka patur edhe kompetencat e autoritetit nënkontraktor për procedurat e tenderimit. Kam bërë detyrat e titularit të autoritetit kontraktor, kam bërë verifikimin final të procedurës. Sipas ligjit, nuk merresha me lëndën e kërkesës, por vetëm verifikimin e hallkave të procesit. Raporti përmbledhës është raporti i përbërë nga ekspertët. Ne kalonim me 10 procedura në ditë. Në të gjitha rastet, kujdesesha që personat përgjegjës të fushës e respektive kishin firmosur dokumente dhe bërë detyrat dhe unë më pas vetëm e certifikoja si proces. Në thelb, miratimi është certifikimi faktit që personat e fushave respektive, hallkat administrative, kanë bërë detyrat e tyre. Nëse i njeh tre ish-drejtorët e Tiranës, Mazniku u përgjigj. Kam pasur kontakte telefonike me Redi Mollën, ishim kolegë. Nuk kam pasur djeni që Molla, Tushe, Qato të kenë patur interesa financiare. I pyetur nga avokati i Redi Mollës nëse i ka qelluar ndonjëherë ndonjë punë pa mbaruar apo projekti mbetur në mes, Mazniku tha: Kur ka qindra projekte, ka raste kur ndonjë projekt ngec. Ka pasur raste shpronësimesh apo një kanalizim apo një fije rryme që s'ishte në rivelimin paraprak. Këto shtynin afatet në kohë. Bashk me 3 ish-drejtorët, të pandehur janë marrë edhe 4 të tjerë, për ta dosja po gjykohet veçmas, kjo edhe për shkak të veprës penale të shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim, pasi sipas SPAK, ata përdorën postin që fituese të dilte kompania 5D në 13 tendera të ndryshëm, për të cilën prokuroria e posaçme thotë se pronarët faktik ishin ata. Në 28 maj, gjykata shpalli fajtor 4 zyrtar për dosjen 5D për shkelje të barazisë në tendera, por asnjëri prej tyre nuk përfundoi në qeli, duke u dënuar me punë komunitare. Një aksident i rënd rrugor me pasojë vdekjen e një 41 vjeçare është regjistruar paraditën e kësaj tenjteje në aksin kombëtar Kap-Shtic-Bilisht, vetëm pak kilometra larg pikës kufitare. Një automjet tip Benz ku 41 vjeçaria ishte pasagjere është përplasur me një kamion. Përplasja ka rezultuar fatale për Eriola Sinanin, e cila ka humbur jetën në vend. Mësohet se Sinani ishte duke u kthyer nga Greqia, por udhëtimi i saj u ndërpret tragjikisht vetëm 2 kilometra larg kufirit në Kap-Shtic. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.